Në pjesën e parë të kësaj seri me video komente, lexuam dhe komentuam tekstin Joletrar çfar më frymëzon. Në këtë pjesë të dytë do të merremi me analizën e pyetjeve me alternativa që e shoqërojnë këtë tekst. Janë plot 10 të tilla para leti futemi punës dhe ti marrim me radhë. Pyetja e parë është e tipit gjej në tekst. Ai leximi dytë i tekstit për të cilin këmb ngul vazhdimisht. Ne aina shërbejm pikërisht për këto lloj pyetjë, sepse na ndihmon që të na kujtohet shumë më shpejt ku mund të gjendet në tekst fjalë, fjali, situatë apo kuptime. Pyetja është, sipas babait të rrëfyesit në libra agent, vetëm shijen e së bukurës, vetëm çelësin për të zbuluar botën, modele të ngurtësuara, personazhesh, çelësin e zgjidhjes për shumë probleme. E kur thot sipas babait, pra sipas fjalëve të babait dhe fjalë të babait kishte vetëm në një fragment në pjesën e dytë të tekstit në zbegabim. I rikthehemi tekstit për ta verifikuar dhe vërtet ja ku janë fjalët e tij. Një ditë më shpreh, te librat do gjesh jo vetëm shijen e së bukurës, përjashtohet alternativa a që thotë se në libra gjen vetëm shijen e së bukurës, jo vetëm kuriozitetin mbi zbulimin e botës shpirtërore, përjashtohet edhe alternativa b që thotë se në libra gjen vetëm çelësin për të zbuluar botën, por edhe shembuj për jetën dhe çelësin për zgjidhjen e shumë problemeve. Ja ku e kemi alternativën d fjalë për fjalë çelësin e zgjidhjes për shumë probleme sa për alternativën se kjo përjashtohet pa u menduar shumë sepse nuk përmenden fare në fjalët ti, e tij modelet e ngurtësuara të personazheve. Pyetja e dytë, cila është gjuha e përdorur në këtë tekst? Gjuhë jo formale e afërt me gjuhën e komunikimit të përditshëm. Nëse kemi qenë të vëmendshëm në fund të tekstit duhet ta kemi vënë re shënimin pjesë nga ditari një nxënësi përveç që e përmendën gjatë leximit. E pra duke qenë se ditari është personal intim, gjuha e tij është jo formale e afërt me gjuhën e folur, pra me gjuhën e komunikimit të përditshëm gjuhë teknike dhe drejt për drejt. Kjo mund të jetë gjuhë e një teksti shkencor informues paraqit se pasur me me fjalë teknike terma, as më tepër që ditari është tekst shprehës emocional, pra e, gjuha duhet i përshtatet, jo e drejt për drejt. Gjuhë informuese objektive, gjuhë analitike objektive. E, të dy alternativat e fundit tregojnë thuajse të njëjtin tipar të gjuhës. Ti e pasur me informacion, informacion të zgjeruar analitike. Gjuha editarit mund t'jap shumë informacion madje edhe të zgjeruar, por gjithmonë nga këndvështrimi personal i shkruesit, pra subjektiv. Kështu që pjesa objektive i rrezon automatikisht të dy alternativat. Pyetja e tretë, një nga mesazhet që përcjell teksti është: Librat, filmat, revistat nuk janë burim optimizmi. Burimi i optimizmit te njeriu është frymëzimi. Përvoja prindërore është i vetmi model frymëzimi njeriu frymzohet vetëm nga dashuria për të tjerët. E nisim nga fundi me që e kemi të freskët. Në fund të tekstit, në fund faqes të së ditarit, ai thot frymëzimi im është dashuria për jetën. Pra jo dashuria për të tjerën, aq më tepër vetëm dashuria për të tjerët. E heqim pra këtë alternativë. Gjithashtu edhe alternativat se nuk qëndron. është model frymzimi për voja prinderore, duan të tregojmë kush nga frimzohen, pozitivitetin i me kaburim nga imat, por jo i vetmi, është libri, podcasti, filmi. Pra as nuk mund të jetë një nga mesazhet e tekstit. Ndërsa alternativa mbaj kim të vërtetuar thuaj se fjalë për fjalë në fjalinë e pjesës së dytë. Frymëzimi mbi të gjitha më mban të angazhuar dhe optimist. Pra burimi i optimizmit tek njeriu është frymëzimi. Sa për alternativën e parë, këtë mund ta hiqim qafe fare lehtë, sepse për një gjë jemi të sigurt, që gjatë gjithë tekstit ai flet për libra dhe filma frymëzues, Princi i Vogël, Good Will Hunting, dhe me që sapo e vërtetuam që burimi i optimizmit është frymëzim, atëherë edhe libra dhe filmat motivues, frymëzues janë burim optimizmi. optimizmit. Hidhemi te pyetja e katërt. Në fjalin ndërkohë kur nuk kam në vlerësuar fuqinë e një filmi të bukur frymëzues, fjala nënvizuar është përcaktor, rrethanor, kundrinor i drejtë, kundrinor i drejtë nuk është as rrethanor as kundrinor sepse as tregon rrethan mënyrë apo sasi të kryes veprimit as shënon objektin e veprimit të foljes ndërkohë që përcakton gjymtyrën e merrore një filmi duke dhënë një karakteristikë të saj të bukur një film i të bukur prandaj dhe është përcaktor pyetja e pestë fjala në vizuar e në fjalin gjithmonë ai gjej frymëzimin tim është nyje lidhës për emër lidhor trajtë shkurtër e ti marrim alternativat me radhë nyjat janë pjesë përbërëse dhe gjendet para emrave, mbi emrave, për emrave. Pra, fjala këtu gjendet para foljes, e gjej, shenje mjaftueshme që nuk është ny. Lidh lidhin dy gjymtyrë ose dy pjesë fjalie, a fjali. Në këtë rast fjala e nuk lidh as gjymtyrë as pjesë fjalie, pra nuk është as lidhës. Ndërsa për emrat lidhor janë fjalët që i cili, ç, çfar, kush, çka, gjë që etj. Fjala e nuk na figuron si e tjil, pra si për emër lidhor që gjendet parafoljes e gjej është shenja e parë që është trajt e shkurtër, e që kryen funksion në fjalirë gjithashtu një shenjë, pra shërben si gjymtyr më vete pavarur duke u lidur me emrin kalzore, frimzimin, apo duke zvëndsuar për emrin e nënkuptuar atë, kë atë e gjej, frimzimin e gjej. Rethojmë alternativën e dur dhe i dhemi të këpjete e gjashtë. Në fjalin që fëmi baba i babaj më ka mahnitur me dashurin për librat, folja nënvizuar është në kërkohet të gjendet të shkosh folja. E thjesht apo jo. Le ta shohim nëse cilën nga alternativat si bën. E treta njëse dëftorët mos harrojmë. Në kohën e kryer më ka mahnitur, në kohën e tashme më mahnit, në kohën e ardhme do të më mahnit, në kohën e kryer të thjesht më mahniti. Pra, është e qartë që alternativa A është e saktë. Pyetja është 7. Cila nga fjalitë e mposhtme është e thjesht? Mënyra më e lehtë për të dalluar fjalinë e thjesht nga e përbërë është numri i kallëzuesve në fjali në këtë pikpamje vetëm fjali alternativës B ka një kalzues. Përveç kësaj, ka edhe burime digitale si podcast, ka. Fjalit e tjera kanë nga dy kalzues. Të ka pëshpejt atë që nuk shkon, të ka pëshkon. Jeta ka momente ku njëri u tërhiqet për të uri ka tërhiqet. Në dhomën time, ku do kam vendosur citime që më bëjnë të buzicesh, kam vendosur bëjnë, më shtrajt e shkurëtër për të siguruar shojmë edhe marrëdhënie të midis pjesëve. Përveç fjalës të B, Të gjitha kanë dy pjesë në marrëdhënie varësie. Të ka për shpejt që Liza që të regon mardhen e varësie, të pjesë dytë që nuk shkon, jeta ka momente kur njeri u tërhiqet me qëllimin për të rishfaqur sërisht, në dhomën time ku do kam vendosur citime që të cilat më bëjnë të busë Pyetja e tetë, fjalla kokfort në fjallin realiteti është kokfort dhe duhet a shohësht në sy. është fjallë prejardhur, e përngjitur, e përbër, e parme, Fjala formohet nga bashkimi i dy temave, kok dhe fort. Pra, logjikisht nuk është e parë por as e prejardhur, pra e formuar me parë ose pra pa shtesim. Nga ana tjetër as përngjitur nuk është, sepse nuk kemi fjalë formim nga një grup i qëndrueshëm fjalës që janë përngjitur nga përdorimi i bashkë për një kohë të gjatë. Sipas rregullës, të reja që kanë në përbënie e tyre dy am shumë tema, kok plus fort, janë fjalë të përbëna. Kalëm ta një të pyetja e nëndë. Në fjalin unë rëfeva edhe për frymëzimin tim si pjesë e dashuris për vetën, fjale në vizuar unë është për emër vetor, dëftor, vetë vetori, patsaktuar. E, kjo është një nga të pyetet a që të thjeshtë asa nuk ka nevoj asë të kalëj për mes analizës të gjithë alternativave. Nuk të regon frimor, senda, apo sa si në nërë të papërcaktuar, nuk të regon vetën që kryen dhe pëson veprimin, nuk të regon sende, frimor, tipare, por të një vetë të caktuar pranda edhe E pra pa ato shumë hidhemi të këpyetja e dhjetë dhe fundit. Shumë si grupit e mëror magjistari i ëndrës. është magjistar të ëndrave, magjistarët e ëndrave, magjistarët të ëndrave, magjistar të ëndrave. Sugjeroj të shojmë fillimisht alternativat me trajta të gabuara nga ana drejt shkrimore të fjalës ëndër. I, he, I, heqim qafe mos i kemi në përkëm. Fjala ëndër në më bën ëndra dhe jo ëndra. Pra, dy alternativat e fundit C dhe D që kanë trajtën ëndrave dalin automatikisht nga loja dhe mbetet të zgjedhin midis dy të parave A dhe B. Tani shohim si bën shumë si fjalës magjistar. Magjistar, magjistar, këtu e kemi të shquar magjistari pra magjistarët, magjistarët e ëndrave. Kështu arrim tek alternativa B që është e saktë dhe e rrethojmë. Dhe këtu përfunduam me zgjidhjen e pyetjeve me alternativa për tekstin jo letrar të tezës. Në videon e radhës do të analizojmë dhe do t'ju japim përgjigje pyetjeve me shtjellim për këtë tekst.